këshilla mjekësore në televizionin Kontakt. Informacione. Intervista për një jetë më të shëndetshme. Studimi më i ri i publikuar në Clinical Journal of Pain zbulon se dhimbjet në gjunjë tek personat që vuajn nga sëmundjet e sistemit skeletor janë shumë intensive gjatë muajve të dimrit. Studiuesit theksojnë se shkaku kryesor i dhimbjeve më intensive në gjunjë gjatë periudhës së dimrit është mungesa e vitaminës D në trup. Shkencëtarët analizuan gjendje shëndetësore dhe intensitetin e dhimbjes në gjunjë në popullsinë botërore gjatë gjithë vitit. Ata konstatuan se njerëzit që vuajn nga osteoporoza shpesh kërkojnë ndihmë nga ndonjë mjek gjatë dimrit. Shumicës e tyre ju ndihmon marje suplementeve të vitaminës D. Kjo e fundit prodhohet në trup gjatë ekspozimit ndaj diellit, që është arsye se pse gjatë muajve të dimrit e kemi në sasi më të vogle në trup. Mungesa e vitaminës D rrit rrezikun e inflamacionit kronik në trup, por edhe shpesh shkakton përgjegjësimin e simptomave të inflamacionit kronik. Sasia e vogël e vitaminës D në trup vërtetson funksionimin adekuat të indeve estrore. Mungesa e saj është një problem që haset në shumë njerëz në mbar botën. Hulumtimet e mëparshme kanë treguar se rreth 40% e popullsisë botërore nuk e merr mjaftueshëm sasinë e vitaminës D. Dhe nëse ju vuani nga ky problem, konsultohuni me mjekun tuaj. Këshilla mjekësore në televizionin Kontakt. Informacione. Intervista për një jetë më të shëndetshme.